Hajde, bre, da reša diva, pa i tamo bi on devem dvije, kako što bi? Drugi da jedna ode. Drugi da jedna ode. Gdje mi je? Šeta. Ljuka čevi tu. Ljuk, ljuk. Ajde. Ovo je doš, ovo je doš, kudu. Izaši to. E di do me thonë, kjo Golden i vazhdan e mlen pa fjallë mu. Pas ka doa një rejt e shtip, zero kafein, zero taurin, nuk ka shpi energjike, me e pi i tana grup moshat. Provoj mirë. Unë kështu.